Përshëndetje gjithë ju të shenjës së luanit. Mirë se vini në kanalin Astro Tarot. Sot do bëjmë parashikimin edhe për shenjën tuaj për muajin maj. Ju uroj një muaj të mbarë të gjithëve. Mos harroni, shtypni butonin like, bëni subscribe për të marrë sa më shumë video nga ky kanal. Dhe të gjithë ata që janë të interesuar për lexime private, mund të kontaktojnë në adresën e emailit ose te WhatsAppi. Ju ftoj të ndiqni dhe videot e kaluara të këtij kanali, videot e muajit prill, se ende nuk ka përfunduar muaji prill, videot e javës dhe video me tema të ndryshme në këtë kanal. Dhe ftoj të gjithë ndjekësit e këtij kanali që ende nuk kanë bërë abonimin të bëjnë subscribe për të marrë videot në vazhdimsi. Atëherë do shohim si do jetë ky muaj në lidhje me shenjën tuaj, edhe pse nga ana astrologjike është një muaj vërtet i mirë. Atëherë shohim energjinë që na vjen. Në fillim të muajit, në javën e parë, ju shoh që keni të bëni me energji të shenjave të ujit, dhe energji të shenjave të ajrit. Atëherë, shoh që do ndjeni shumë mirë nga ana emocionale, do keni një njohje të re dhe shoh që është një person që ka emocione në lidhje me ju. Ju shoh që do jeni duke menduar në lidhje me një person të ri që hyn në jetën tuaj, por përsëri në fund të javës shoh që ju do ta mendoni këtë situatë, nëse doni të futeni në këtë njohje me këtë person ose jo. Në rastin tjetër, për të gjithë ata që janë në njohje dhe në lidhje ose në marrëdhënie, unë shoh që ky person që keni në jetën tuaj ka emocione, është një person që do ndjeni shumë mirë gjatë fillimit të javës së parë. Do keni lajme të mira në lidhje me shtëpinë, me fëmijët tuaj, do ndjeni të gëzuar, por në fund të javës ju shoh që jeni duke menduar në lidhje me çfarë do lloj situate. Ju shoh që keni marrë eksperjenca nga situata dhe çështje nga e kaluara juaj dhe do jeni duke menduar ose do përdorni atë mençurinë tuaj për të çuar gjërat para. Në lidhje me punën dhe nga ana ekonomike, ju shoh më të gëzuar, me lajme të mira. Kjo mund të ketë vlerë edhe në lidhje me dokumenta të ndryshme, në lidhje me partneritete, me bashkëpunime, me karrierën tuaj. Gjithsesi, shoh që ju do përdorni gjithë mençurinë tuaj për t'i dhënë drejtim situatave, duke përdorur më tepër anën logjike. Dhe vazhdojmë në javën e dytë. Shoh përsëri energji të shenjës së Gafores, energji të shenjës së Luanit, që dhe jeni te energjia e qendrës, e shoh këtu, dhe energji të shenjave të ujit përsëri. Ju shoh që ju dëshironi të jepni drejtim situatave, dëshironi të jepni drejtim anës tuaj emocionale në lidhje me një dashuri, në lidhje me një person. Edhe pse ju mundoni ta mendoni logjikisht, unë ju shoh që futeni përsëri brenda emocioneve tuaja dhe dëshironi të jepni drejtim kësaj njohje, ose në rastin tjetër njohjeve që keni, lidhjeve ose marrëdhënieve tuaja. Për një pjesë tjetër, dëshironi të jepni drejtim fëmijëve tuaj, familjes, shtëpisë, anës tuaj ekonomike, dhe ju do të jepni drejtim në fillim të javës së dytë, gjithçka që ju keni në jetën tuaj, në lidhje me punën, në lidhje me karrierën tuaj, me dokumenta të ndryshme që ju mund të keni. Dhe në mesin e javës shoh që keni kaluar shumë sfida, shumë vështirësi në jetën tuaj, por këto ju kanë bërë më të bukur, ju kanë dhënë forcë, ka qenë një lloj karme, por ju do t'i lini mbrapa situata dhe shoh që gjeni forcën për të çuar gjërat para, sepse që në fillim të javës ju do të jepni drejtim gjërave. Atëherë, duke i dhënë drejtim gjërave, ju gjeni forcën brenda vetes për të ecur para, në lidhje me çfarë do lloj situate që ju mund të keni. Situatat mund t'i merrni nga më të ndryshmet. Por në fundin e javës, ju shoh që bini përsëri në një lloj trishtimi. Ju keni mundësi dhe oferta në lidhje me dashurinë, por ju jeni përqendruar te e përditshmja juaj. Ju keni mundësi të rregulloni situata të ndryshme, edhe pse shoh që jepni drejtim, gjeni forcën, por futeni në një lloj melankolie në fund të javës,
dhe nuk shikoni mundësit që i keni aty. Nuk shikoni një dashuri që keni aty, nuk shikoni një ofertë në lidhje me punën. Nuk shikoni një mundësi në lidhje me bashkëpunime, në lidhje me fëmijët tuaj, në lidhje me, sepse kjo është dhe kartë e familjes këtu, gjithsesi ose në lidhje me çështje e situata ekonomike të ndryshme që mund të keni. Thjesht dilni nga kjo energji sepse keni mundësira. Gjithsesi është një javë e bukur dhe shohim në lidhje me javën e tretë. Në javën e tretë keni të bëni me energjitë shenjave të zjarit, dhe energjitë shenjave të tokës. Ju mund të keni dhe ascendenten ose hënë në këto shenja, por mund të keni të bëni dhe me personat të këtyre shenjave. Në fillim të javës së tretë ju shoh që jeni në pritje të një personi. Jeni, nuk e di, por po të vëmre te figura, shoh që ju sikur gjatë gjithë kohës e keni mendjen tek ky person. Jeni në pritje, ndoshta prisni një lajm, prisni një përgjigje, mund të prisni në lidhje me një përgjigje me fëmijët tuaj, në lidhje me shtëpinë, ose në lidhje me këto oferta që do t'ju vinë për pjesën tjetër. Duke parë gjërat që ju rrethojnë, ju shoh që do filloni të bëni plane afatgjata. Por ju shoh do keni shumë pasion gjatë fillimit të javës së tretë. Mund të prisni një përgjigje në lidhje me punën, në lidhje me studimet, në lidhje me një trajnim, në lidhje me një kurs. Nuk e di, por jeni në pritje dhe ju mendoni që me marrjen e një përgjigjeje do të shikoni gjërat më në perspektivë, në lidhje me diçka që ju prisni. Dhe këtë kjo ka vlerë edhe në lidhje me anën ekonomike, por edhe çfarë do lloj situate tjetër që keni. Por gjithsesi ju shoh me plane afatgjata gjatë fillimit të javës dhe në mesin e javës ju shoh do t'i lini mbrapa gjitha vështirësitë që keni kaluar në këto momente ose në një periudhë të mëparshme dhe ju do bëni fillime të reja. Ju sikur lini një peshë të madhe që keni mbajtur në shpinën tuaj për të bërë këtë fillim të ri, për të futur në një njohje të re. Ndoshta keni kaluar vështirësi në njohjet, lidhjet ose marrëdhëniet tuaja. Dhe ju vendosni që të jepni fund, të çliroheni nga kjo për të bërë një fillim të ri, ndoshta edhe për të ndryshuar diçka në marrëdhëniet tuaja. Ndërsa për pjesën tjetër do të mbylli një projekt, një bashkëpunim, mund të mbylli një punë. Dhe kjo bëhet për të bërë një fillim të ri më të mirë. Ju mund të keni mbajtur shumë peshë në familjen tuaj për një kohë të gjatë. Dhe kjo gjë ju ka lodhur, por ka ardhur momenti që ju të çliroheni nga kjo lodhje duke ndarë përgjegjësitë ndoshta edhe në familjen tuaj. Dhe në fund të javës ju shoh në një pozicion mbretëror. Jeni duke menduar seriozisht në lidhje me dashurinë me një person që ju prisni, por shoh edhe mund të jeni duke pritur dhe në lidhje me një udhëtim në fillim të javës, sepse ndoshta jeni ndirë të lodhur, keni nevojë të qetësoheni, dëshironi të shkoni diku larg për të qetësuar veten tuaj, por në fund të javës ju shoh që po mendoni, jeni ulur dhe mendoni shumë seriozisht. Do mendoni seriozisht në lidhje me njohjet, lidhjet ose marrëdhëniet tuaja, në një rast ose në lidhje me një fillim të ri që dëshironi ta bëni. Për pjesën tjetër mund të ketë lidhje me një fillim të ri, një punë të re, një kurs, një trajnim, studime, por kjo ka lidhje shumë të fortë me anën ekonomike, më shumë e shoh. Ndoshta ju dëshironi të filloni diçka, një kurs që në perspektivë ky kurs të sjellë të ardhura të mira, ose një deg studimi që të sjellë të ardhura të mira, një punë që të ketë vazhdimsi, por të ketë dhe perspektivë në të ardhmen tuaj, për të pasur, për të rregulluar ose për të pasur më të sigurt anën tuaj ekonomike. Gjithsesi ju shoh në një pozicion të favorshëm. Për një pjesë tjetër mund të jetë një person që do t'ju mbështesi, mund të jetë një person që ka eksperienca të gjata dhe në këto fillime të reja që do bëni, ose do t'ju këshilloj ky person, është një figurë mashkullore, ose në rastin tjetër mund t'ju ndihmoj dhe ekonomikisht. Ju mund të dëshironi të hapni një biznes, të ardhurat tuaja nuk janë të mjaftueshme dhe ky person do t'ju mbështesi. Por është një person që ka eksperienca të gjata pune. Dhe vazhdojmë në lidhje me javën e katërt.
Atëherë, në javën e 4 keni të bëni përsëri me energjitë shenjave të tokës, keni të bëni me energji të shenjës shijetarit dhe kemi një kartë nga angjëlli këtu. Në fillim të javës, ju shoh që çelësin e gjithçkaje e mbani ju në dorë. Nëse ju dëshironi vërtet të bëni një fillim të ri në dashuri, atëherë çelësi është në dorën tuaj. Në rastin tjetër, nëse ju dëshironi të shohni para, njofjet, lidhjet, marrëdhëniet tuaja, atëherë çelësi është në dorën tuaj. Për pjesën tjetër, në lidhje me punën, nga ana ekonomike, gjithçka është në dorën tuaj për t'i dhënë drejtim situatave, ose në lidhje me studimet, me çështje ligjore, me dokumenta të ndryshme për pjesën tjetër. Ju shoh që jeni në një pozicion përsëri mbretëror. Ndoshta ju jeni duke menduar shumë fort edhe për anën ekonomike. Mund të jeni duke mbështetur dhe personat familjes tuaj. Është një fillim jave fantastike, javën e 4. Një angjëll ju mbron në lidhje me çfarë do lloj situate që të keni. Në rilindjen tuaj, nëse ju dëshironi të bëni diçka të re, të rilindni për veten tuaj, është në dorën tuaj për ta bërë këtë. Angjëlli juaj mbrojtës ju mbron në çfarë do lloj situate që mund të keni. Dhe kjo ka vlerë dhe në lidhje me shtëpinë, me fëmijët tuaj, me familjen, në lidhje me punën tuaj, nga ana ekonomike, dhe në fund të javës së 4 shoh që keni bërë shumë durim në lidhje me çështje dhe situata të ndryshme. Ndoshta gjërat nuk kanë qenë kaq pozitive në lidhje me ju, por ju mundoheni që të shikoni gjërat më pozitivisht, të trajtoni më pozitivisht. Edhe pse i shoh që gjërat mund mos jenë ashtu si ju i trajtoni, por ju dëshironi të shikoni anën më pozitive të gjërave në lidhje me shtëpinë, me familjen, me punën tuaj, nga ana ekonomike, por dhe në lidhje me çështje dhe situata të ndryshme që ju mund të keni. Gjithsesi, është një muaj fantastik, me lajme të mira, gëzim, ju shoh, ju do të jepni drejtim gjithçkaje, do bëni plane afatgjata, shoh që mendoni shumë për anën ekonomike, çelësin e gjithçkaje keni ju në dorë, dhe ju shoh thjesht që keni bërë shumë durim me çështje dhe situata, me sfida që keni kaluar në të kaluarën tuaj. Dhe marrim një mesazh nga angjëllit dhe shohim se çfarë mesazhi ju japin. Atëherë, kemi energji të tokës këtu, gjithsesi unë shoh mesazhin dhe ju thot, gjërat do shkojnë më mirë, thot. Diçka do ndaloj këtu, thot. Nëse ju keni dhënë shumë në një dashuri, atëherë diçka duhet të ndaloj. Domethënë, ju të jepni, por dhe të merrni, ose ju të jepni aq sa të merrni. Në rastin tjetër, nëse ju në një punë jepni shumë, punoni shumë, të ardhurat tuaja janë të vogla, atëherë ju duhet jepni aq sa merrni, ju thot. Dhe ndaloni ato shqetësimet që mund të keni pasur, si në lidhje me njofjet, lidhjet, marrëdhëniet tuaja, në lidhje me punën tuaj, nga ana ekonomike, sepse duhet të ndaloj diçka, thot, këtë muaj, duhet të ndaloj diçka që gjërat të shkojnë mirë në lidhje me ju. Por është edhe një energji ku ju do keni dhe ide të reja në lidhje me çështje dhe situata të ndryshme. Sepse ju thot, mos u shqetësoni, thot, thjesht duhet të ndaloni në dhënien shumë dhe në marrjen pak në lidhje me çfarë lloj situate që ju të keni. Atëherë mesazhi ishte vërtet fantastik, shumë domethënës. Besoj se e keni kuptuar. Mos harroni, shtypni butonin like, bëni subscribe për të marrë sa më shumë video nga ky kanal. Dhe të gjithë ata që janë të interesuar për lexime private, mund të kontaktojnë në adresën e emailit ose te WhatsAppi. Ju ftoj të ndiqni dhe videot e kaluara të këtij kanali, videot e javës, videot e muajit prill, sepse ende s'ka përfunduar, por dhe video me tema të ndryshme në këtë kanal. Ftoj dhe njerë të gjithë ndjekësit e këtij kanali që ende nuk kanë bërë abonimin e tyre në këtë kanal të bëjnë subscribe për të marrë videot në vazhdimsi. Atëherë, ju uroj një muaj sa më të mbar dhe një të dilë sa më të këndshme. Gjojmë videot e radhës.